Në 11 janar 1953, Durrësi, ky qytet me një histori 3000 vjeçare, do të themelonte teatrin e parë profesionist. Ky teatr trashëgoi traditat e krijuara nga lëvizja amatore e qytetit, që nisi ta evidentojë më së shumti përgjatë viteve 30, e sidomos pas luftës së dytë botërore. Vetëm në vite 47-52 u përgatitën 36 premiera shfaqjesh të ndryshme amatore, të cilat u shfaqën 281 herë. Shfaqja Urdhroni në Zvonkovo ishte ajo që përshpejtoi themelimin e teatrit profesionist në Durrës. Pas teatrit popullor në Tiranë, teatrit Migjeni në Shkodër, teatri Andon Zako Çajupi në Korçë, Durrësi ishte i katërti qytet ku themelua teatri profesionist, i pagëzuar me emrin aktori të madh me famë botërore dhe banor për një kohë të shkurtër në qytetin ton, Aleksandër Mojsiu. Ishin 14 aktorë, një pjesë e mirë tepër të angazhuar në lëvizjen amatore, të cilët themeluan këtë teatr: Nikolin Gjoja, Meropi Gjoja, Athanas Gjimitiku, Spiro Urumi, Teodor Rupi, Vlash Kalavaci, Semiha Ishmi, Bernardina Qeragjia, Kolta Fili, Dimitër Spiru, Sotira Fezoli, Ferial Alibali, Lazar Murati dhe Kost Lezhja. Jo vetëm unë, qiun edhe të gjithë të apasionurit për teatrin, kishim të njëjtën dëshirë të fillonin së më parë. Pasioni ishte primar dëshira. Asnjë nga ne nuk ishte i shkolluar. Por ama të formun shkollë, formun shkollën e teatrit Durrësak, që ishe që universiteti ku të paktën unë, për vete ka marrë diplomën. Shtëpia e pare teatri Durrësak ishte Ishkin e Ma 14 në Ndori. Me 12 prill të vitit 1953, trupa Aleksandër Mojsiu unë gjitë për her të parë në skenë në cilësin e teatrit profesionist. Premiera e komedis Vajza nga Fshati, e autorit Fatmir Gjata, u vu në skenë nga regjizori teatrit popullor Pandi Stilu. Kjo komedi u shfaq me sukses 44 herë dhe u ndoq nga 19.628 shikues. Me 5 gusht të vitit 1953, në teatrin Aleksandër Mojsiu, emrohet regjizori i parë profesionist Panajot Kolo. Ai ishte regjizori i parë në këtë teatr që kishte përfunduar studimet në Universitetin e Arteve Karpenko të Kievit. Pas shfaqjes së tij të parë në Deri të Familjes, Pano Kolo në vitin 1954 vë komedinë e njohur Prefekti të Besim Levonjës. Kjo komedi kishte nisur si skeç në periudhën e teatrit Partizan me titullin Flamujt e Zi, e ishte vënë në skenë më pas nga regjizori Vlash Beçka. Trajtimi i ri që Panajot Kolo i bëri kësaj komedie shënon një nga kulmet e teatrit Aleksandër Mojsiu, duke e bërë të qëndroj për gati 20 vjet në repertor. Një pjesë e madhe e suksesit ishte padyshim interpretimi i mrekullueshëm i rolit kryesor nga aktori Nikolin Gjoja, me një organicitet të veçantë e me formën e papërsëritshme që i dha karakterit e personazhit, Gjoja i dhuroi historisë së teatrit një realizim mjeshtëror. Partia Komuniste Shqiptare. Shtun, komunikat komuniste në zyrë prefektit. Për Allah, bin bela universalaf, të kështu mëni. A që ush! A që ush! Me i co pletën e kalem, në shkryk të që do thonë në ty në shkryk. Bëjmë i shpallje të forë që të morin fry papën e komunistat e të mësën bëjmë i kërkule. Shkryk! Shpallje të me harfat mojë. Shpallje me harfat voglën në futim kalapët rajna. Oshte në lu me thuj me heste për rrugët e Tironës, ka tre, ka katër alabraca e në thuj mirë vesh.
Në lohë pensë të përrugë të Tiranës uj me filiskit. Oshtë në lume me hesë të përrugë të Tiranës me qepat mu fatme. Një tjetër sukses i regjizorit Panajot Kolo ishte komedia e famshme Martesa e Gogolit. Kjo premierë u shfaq me 8 prill 1955. Zoti ju beko, unë ja pëlqimin tim dhe aprovoj Martesën tuaj. O, jo, shturë për shturë. Jo, këtë gjendë vë të bashkë pa tjetër. Si, Zëjushe, dhe të shti, më falni. Sa dore bardhë, si është mundun të keni ka i dore në bardhë, o Zëjushe? Më lejoni, Zëjushe, që që është ashi dhejmë kunor të dy. Si, të ka shpejt? Po, po, nuk presno ju që. Bravo! Familja e peshkatarit ishte një tjetër ngjarje teatrore ku shqua loja Evangjel Hebës, si dhe krijimi i një ansambli e stili të unifikuar. Dredhit e Skapenit, Dreqrit të Kënetës, mbi 50 premiera bajnë firmën e këti regjizori. Pano Kolo, krahas aktorëve themelues, punoi dhe me aktorët Vangjel Heba, Lutfi Hoxha, Gaqo Spiru, Vera Urumi, Terezina Dema, Regina Shiroka, Ali Bega, Haji Rama, Milto Profi, Donika Barçi. Trupa teatrore e këtij qyteti gjatë kësaj periudhe arrit të vlerësohet si një nga më të mirat në Shqipëri. Një regjizor tjetër, krahas Pano Kolos, edhe pse në një periudhë më të shkurtër, por me një intensitet e nivel të lartë artistik, ishte dhe Misto Zoto. Pasi mbaron studimet në Moskë, në Institutin Shtetëror të Artit Teatror, ai i vënë në skenë shfaqjet Rrënjët janë të thella, Ndalesa e fundit, Hijet e natës, Fulbardha dhe Rrugë të tërthorta. Veprimtaria e teatrit Aleksandër Mojsiu lidhet kryesisht me godinën aktuale, e cila u përurua me 4 shkurt të vitit 1965. Kjo godin u ngrit mbi rënoja arkeologjike, të cilat edhe pse nuk kanë lidhje të drejtë për drejtë me teatrin, shërbejnë si muze. Në punimet për ndërtimin e teatrit të ri, që do të ngrihet në qendër qytetit, punëtorët hasin në objekte arkeologjike. Falë këmbgulljes së Vangjel Toçit, qyteti Durrësit fitoi bashkë me institucionin e rit kulturës edhe monumentin 1900 vjeçar. Shumica e artëdashësve nuk e dinë që skena dhe salla e teatrit aktual janë ngritur mbi kolonat e betonit, duke mundësuar njëkohësisht edhe vizitat në termat e ndërtuara në shekullin e parë dhe të dytë të erës sonë. Teatri, pothuaj se, nuk ishte ma ndërtesë vetëm e në jona, pa jo boshpi e për bashkët e për spektatorin. Një dramë e suksesshme në godinën e re është edhe Njerëz mbi Shkëmb, me regji të kujtim spahi voglit Evangjel Hebës në vitin 1968. Kjo dramë u shfaq 100 herë. E shkruar nga Kadri Piro, i cili, edhe pse u nda nga jeta në një moshë të re, la gjurmë në historinë e teatrit tonë si autor, aktor, po edhe si regjizor në shfaqjet e tij, Gërsheti Luftrave, Dorina, Përtej Dashurisë e Shi në Plazh. Emri i një tjetër personalitetit të teatrit Aleksandër Mojsiu, dhe që është i lidhur pazgjithshmërisht me vetë historikun e tij, është Vangjel Heba, artist i merituar, i cili e nis karrierën e tij artistike që në vitet e shkollës mesme, duke marrë pjesë në trupën amatore të qytetit me dramën ruse Nën Ngështenjat e Pragës, për të vijuar më pas si profesionist me mbi 75 role. Në vitin 1972 kryen një kurs për regjizor dhe vënë në skenë mbi 15 vepra, kryesisht të Fondit të Dramaturgjisë Shqiptare. Në teatrin Mojsiu ka qenë një nga burrat më potent, më të aftë, më organizativ që kam kënaqësinë ta kujtoj në këtë përvjetor të teatrit. E kam fjalën për të madhen e këtij teatri, Vangjel Hebën. Ktu është edhe momenti të përmendim disa nga autorët me të cilët teatri ka bashkëpunuar ndër vite, si Naum Prifti, Kolja Kova, Ndrek Luca, Avnim Mulaj dhe Bashkim Hoxha.
Vitet 70, me gjithë censurën e egrë, sollën arritë të reja për teatrin. Këtu ndalojmë në dramën e Fadil Paçramit, çështja e inxhinier Sajmirit, me regjizor Mihal Luarasin. Një dramë e guximshme, e cila u dallua për frymën e saj kritike ndaj burokracisë shtetërore dhe mediokritetit intelektual. Kuspikati, aktori Kulir Bratoja. Roli im i parë në kuptimin nga më të mirët ose më i miri është inxhinieri Sajmiri në dramën çështja e inxhinierit Sajmirit e vënë në skenë nga Mihalaq Luarasi. Një nga shfaqjet më të suksesshme, jo vetëm në vitet 70, por edhe të vetë historiku të teatrit ton, është komedia Kartela e Verdhë, me autorët dhe regjizor mjeshtrin Haxhi Rama, i cili përfundon studimet si aktor në vitin 1965 dhe nis punën duke u angazhuar në shfaqjet Shërbëtori i Djallit, Njerëz mbi shkëmb, Një shok i klasës tonë, Revizori, Rrugë të tërthorta, etj. Etj. Pasi mbaron një kurs për regji në vitin 1973, Rama emërohet regjizor i teatrit ku qëndron deri në vitin 1981. Ai i jep kontributin e tij jo vetëm në regjizur, por edhe në pasurimin e fondit të komedisë shqiptare, me një serë veprash të suksesshme, ku padyshim vendin kryesor e zë komedia Kartela e Verdhë, e cila shfaqet mbi 400 herë duke qëndruar në repertor për gati 10 vjet. Në këtë shfaqje shkëlqen aktori Mirushka Bashi në rolin e Telit dhe Milto Profi në rolin e Fonit. Subjekti i kësaj komedie u zhvillua më tej edhe në komedinë Lojtari me numër 10. Karnavalet e Korçës në regjinë e Haxhi Ramës solli një tjetër stacion të rëndësishëm në historikun e teatrit Aleksandër Mojsiu, ku përmendim lojën e mrekullueshme të Nikolin Gjojës në rolin e Nikolaqit, i cili më pas u dublua me mjeshtri nga Mirushka Bashi. Në vitet 1981-86, Rama emërohet libretist i teatrit. E më pas, nga viti 86 deri në vitin 2015, ai kalon regjisor i varietes, duke i marrë kështu stafetën Gjergj Vlashit, mjeshtri i madh nderi kombit, i cili njihet edhe si baba i varietes. Në një karrierë 50 vjeçare, mjeshtri Rama jep një kontribut të çmuar, duke e mbajtur varieten e Durrësit në nivelet më të larta në vend. Nga dramaturgjia e huaj në teatrin ton, vlen të ndalojmë në komedinë I Smuri Imagjinar të Molierit, ku shohim një ansambël karakteresh të jetë të realizuar: Nikolin Gjoja, Mirushka Bashi, Pollum Deçolli, Teodor Rupi, Filika Ujkaj, Engjëllushe Gjigjo, Sulejman Kokomani, Aishe Stari, Violeta Deda, Edmond Agoli, etj. Veshat të shtëpia një herë të shikoje ndonjë nga komeditë e Molierit, që ti kuptoje këto gjëra dhe të argëtoheshim me to. Ma, edhe ky Molieri yt. Sa që sharak bët me ato komeditë e tje që shanë mjekët e mjekësit. Jo, ajo nuk shanë mjekët, po me anën tje sharakët e mjekësit stalet. A, do të desha që të smurën në një herë e do të shkojnë të thonjë atë, Jean Baptiste Pocret Molière, a ty që ndronë. Kjo komedi pati si bashkë regjizor Sokrat Mion dhe Enver Plagun. Nga ky i fundit, përmendim edhe shfaqjet tjera të vëna si Telefon Mesnat apo Lindja e një burri. Në vitet 70-80, trupa pasurohet me të tjerë aktorë: Drita Nikola, Hysen Bashysa, Gjelal Tafaj, Suleiman Kokomani, Liri Lushi, Katerina Koti, Josif Koci. Një tradit të veçantë ka edhe skenografia në shfaqjet të teatrit, që nisë me mjeshtrin Ismail Hidri për të arritur kulmin me Zef Ujkën. Një intelektual i nivelit parë, një artist shumë dimensional, a i mbajti peshën më të madhe të skenografive të institucionit. Zef Ujkaj vlerësohet me çmimin e dytë në Olimpiadën Teatrale për skenografin e shfaqjes Mbi Kërmava. Si skenograf të tjerë të teatrit, veç Zef Ujkës, kujtojmë Ilia Rota, Fatos Mati apo Thanas Popa. Në vitet 80, trupa vijon të shtohet me aktorë të rinj, si Sani Ehoti, Merita Gjani, Apostol Konduri, Gjevdet dhe Rozeta Ferri, Astrid Tepshi, Kastriot Ahmeti, apo Dardana Bërdyna. Në vitin 1986, në teatrin Aleksandër Mojsiu, vjen një tjetër artist i madh, aktori dhe regjizori Mario Ashiku,
i cili vënë në skenë disa nga shfaqjet më të bukura të repertorit të teatrit, si Lebra, Hija e Tjetrit, Në Rjedhën e Lumenjve dhe në vitin 1988 sjell shfaqjen Ylli pa emër. Kjo shfaqje renditet si një nga kulmet më të rëndësishme të këtij teatri. Në këtë tragjikomedi, në një tjetër dimension, shkëlqen aktori Mirushka Bashi në rolin e Marin Mirojut, po ashtu edhe aktoria Drita Nikolla në rolin e Monës, Xhelal Tafaj në rolin e Grigut dhe Ëngjëllushe Xhixho në rolin e Mademoiselle Kukus. Karakteret të jetë realizuar sollën edhe aktorët Milto Profi, Pëllum Deçolli, Sul Kokomani dhe Xhemal Sefa. Mona të blevat e pasë. Falni, Mona nuk qenë ke vetëm? Si që shihni. Ku që shkryso të rije? Ky është vllai. Çfarë? Mësu, unë jam i lumtur. Së të rikë, unë jam tepër, tepër i lumtur që kam dhene. Balejoni që prezentohëm, së të rime quajnë Marin Miroj. Gëzohëm shumë. Një tjetër shfaqje rëndësishme a shikut është edhe drama Shtëpia e Lepujve nga Zia Çela. Një drame fuqishme, e cila thoshte mjaft të vërteta, që deri në atko nuk ishin thënë kur. Qëfar teatr për duan, apo ke përndojnë teatr? Pasi kanë bërë një turp që s'lahet, vetëm trotharët e presin dëshkimin nga tjetër kush. Ai që ka një gisht cip, e gjen vetëm jetin për qëruar hesapet me vetë veten. Po mundet që të tjerë kanë dashur të lozin teatr me mua. Po letë lozin, vetë se do ketë një ndryshim të vogël. Se aktorët që vriten në skenë ngrihen prapë sa po mbyllet perdja, kurse këtu po u hap perdja. Në vitin 1990, kemi një tjetër arritje të teatrit Aleksandër Mojsiu, drama Për shpirtje në shtëpinë e Matildës nga Dias Gomez. Me një gjurë regjizoriale dhe teatrore bashkohore, Arbeni Mami bën bashk në këtë dram aktorët Guljelm Radoja, Katerina Kote, Mirushka Bashi, Drita Nikolla, Ali Bega e të tjerë. Me skenografi të Edi Ramës, kostumet e Ilir Martinit, kompozitor Hajk Zaharian e koreograf Gjergj Prevazi, kjo shfaqje, e cila rrezikoi vënien për shkak të mesazheve që përcillte, pati kritika mjaft të mira. Në fund të viteve 80, teatri Aleksandër Mojsiu arrin dhe numrin më të madh të aktorëve, 32. Periudhë kjo që zgjat për fat të keq shumë pak. Me ardhjen e viteve 90, trupa u reduktua në mënyrë të ndjeshme. E me gjithë kufizimet të mëdha, teatri nuk u mbyll asnjëherë. Një tjetër stacion i rëndësishëm për trupën e mbetur ishte ardhja një mjeshtri të regjisë shqiptare, Serafin Fanko, me dy drama shqipe, Qyteti pa dashuri të Bashkim Hoxhës dhe Trokitje në dyert e dhembis. Autor, skenograf dhe regjisor, po Serafin Fanko. Për krah aktorëve të teatrit Xhelal Tafaj dhe mjeshtrit Lutfi Hoxha, për herë të parë në skenën e teatrit ton vjen mjeshtria e madhe Tinka Kurti, si dhe aktorët e rinj Dritan Boriçi dhe Ema Andrea. Vasian Lami sjell për herë të parë një dramë të Diana Çulit, Nemesis. I pranishëm si regjisor gjatë viteve 2000, është edhe dramaturgu Bashkim Hoxha, i cili vënë në skenë dramat Këtu vallëzohet me hijet, Askushi dhe Heronjt e Viagrës. Bashkëpunimi i suksesshëm rezulton dhe ai ndërmjet regjisorit Hervin Çuli dhe dramaturgut Hoxha, me shfaqjet Udhëtimi pa vizë një alieni dhe Kur këndoni Margaritën, e cila vite më parë është vënë në skenë nën Regjina Ali Begës me titullin Ftesë për gjyq. Në këtë frym vijon me sukses bashkëpunimi me dramaturgun Dursak edhe me regjisoren Adelina Muça me variantin e ri të veprës Këngë dashurie me Korba, e cila ishte vënë në vitin 1994 me poaj sukses nga regjisori Haxhi Rama. Gjatë 10-vjeçarit të parë të viteve 2000, trupa e teatrit vijon të pasurohet me aktorë të rinj. Dhe me këtë trup të re, regjisori i mirënjohur Hervin Çuli sjell me një nivel të lartë artistik edhe komedi të dramaturgjisë klasike, si Pas vdekjes, Arlekini shërbëtori dy zotrinjve dhe Lojrat e dashurisë dhe rastësisë. I rëndësishëm ndër vite është edhe bashkëpunimi me regjisorët si Edmond Agolli, Tomor Shishmani, Leka Bungo, Erion Kame, Ben Apolloni, Donart Hasani, Stefan Çapaliku, Gzim Kame, Laert Vasili.
Në kuadrin e mungesës së dramaturgjisë shqipe, vlen të përmendet dramatizimi i veprës Kush e solli Doruntinën të Ismail Kadares, vënë në skenë nga Laert Vasili, i cili bëri bashkë me trupën aktuale të teatrit Aleksandër Mojsiu dhe mjeshtrat të mëdhenj të skenës shqiptare si Margarita Xhepa, Bujar Lako, Viktor Zhusti. Përveç plotësimit të trupës me aktorë, shtohet edhe numri i premierave nga regjisorë të rinj, si Andja Xhunga. Edhe pse aktore të jetë angazhuare trupës teatrit, Xhunga sjell jo pak premiere të realizuara si Andi, Norman e Sofi, tri femra, tri divorce, një shtëpi, si dhe dashuri me çdo kusht. Pas viteve 2000, në historinë e këtij teatri hyn regjisorja Driada Dervishi, e cila sipas kritikut dhe teatrologut Josif Papagjoni, sjell riidentifikimin e emrit të teatrit Aleksandër Mojsiu. Në vitin 2004, kur ajo emërohet regjisore, është një periudhë e errët për këtë teatr dhe ku gjen një trup me tre aktorë: Hysen Bashysa, Gjelal Tafaj dhe Sanie Hoti, të cilët mbajtën peshën kryesore për gjatë viteve të tranzicionit. Bashkëpunimi i ngushtë midis tyre sjell dhe vlerësimet e para për këta aktor, pikërisht në çfaqjet e mjeshtrave të dramaturgjisë botërore, me të cilët Driada pasuron repertorin e teatrit, si dhe rikthen publikun në teatr. Me një stil unik të saj, që ka ardhur duke u forcuar premier pas premiere, shprehet Agjerama, ajo i ka sjell teatrit ton trofet shumë të kombëtar dhe më gjerë. Nga 41 shfaqje në periudhën 1991-2023, 27 prej tyre mbajnë firmën e kësaj regjisoreje. Është ajo që rikthen pas një shkëputje të gjatë nga skena e teatrit ton, mjeshtrat e mëdhenj si Lutfi Hoxha, Guljerm Radoja, Aishe Stari, si dhe mjeshtrin dhe nderin e kombit Mirush Kabashi. Si te drama Babai i Strindberg, ashtu edhe te drama Të jesh nën e Bragos, regjia e saj merr një temë sa sociale, aq edhe psikologjike, ku trajtohet debati qindra vjeçar ndërmjet rëndësisë figurës babait dhe nënës. Më pas, ajo lëviz ndërmjet dimensionit social dhe atij politik, si për shembull tek Nuk paguajmë, nuk paguajmë e Dario Fos, e së fundmi tek Revizori, por i ritrajtuar. Madje tek ky i fundit ndjehet në koshiencë dhe në subkoshiencë triumfi mbi demonet e pushtetit dhe korrupsionit. Kjo gjuhë regjisoriale krijon marrëdhënie të fuqishme me spektatorin dhe që në një formë përbën edhe tharmin e suksesit të vënjeve të Driadës në skenë. Kush jeni ju? Jemi ne. Nga tema satiro-politike në tragikomedinë Tango të Mrozhekut apo Komedia e Nën Tokës nga Bojçev, Driada Dervishi bashkëpunon her pas here dhe me aktorë të njohur të skenës teatrore shqiptare, si Niko Kanxheri, Ylka Mujo, Nërçim Xhepa, Rozi Kostani, Neritan Liçaj, Olta Daku, Enkela dhe Sajmir Brau, Lulzim Zeqa, Klodi Keço, etj. Ka një fatalitet në vetë emrin Ballkan, cili e ka vështirë të rimojë me dashurinë. Më kollaj rimon me fjalën Kallkan. Balkan. E një pjesë tjetër pa diskutueshme e suksesit është dhe brezi i ri i aktorëve të teatrit sot, të cilët shfaqje pas shfaqje kanë sjell një ridimensionim të profileve artistik. Në këtë dekadë, aktorët Mimoza Marianaku, Jeni Fama, Adelina Muça, Bes Bitragu, Andja Xhunga, Suela Bako, Ervin Doko, Marvin Tafaj, Gjeri Doçi, Gentian Zenelaj, Amos Zaharia, Era Çaushi, Alesia Xhemalaj e Jaho Guma janë bërë pjesë e rëndësishme e historisë teatrore, jo vetëm Durrës. Ky 70 vjetor e gjen teatrin me një trup prej 12 aktorësh, ku secili spikat me një individualitet të veçantë, duke na dhënë kështu sigurinë që do ta vijojnë me sukses traditën e teatrit Aleksandër Mojsiu në sfidat e shekullit të 21. Dhe Aleksandër Mojsiu. Vitet ikën një nga një, dhe ndofta ajo plejat aktorësh e atyre vite nuk e gëson më, ato ruajnë në kujtimin tim dhe gjithë spektatorëve dursak. Unë duroja që këtë traditë të mirë të teatrit Aleksandër Mojsiu, që mban emrin e aktorit të madh shqiptar me famë botërore, ta çojnë akoma më përpara. Kujtova profesorin tim të vjetër Alfred Kuçin. Misioni i teatrit është të ngrej platen në nivel në skenës. Dhe fatkesia teatrit do të jetë në qofë se ne do të zbresim në nivel në platenës. Uroj nga zemra, si profesionisti vjetër që jam, të zhpëhet kjo
discordancë që ndodhe. Por që ne ta ngrejmë spektatorin në kuptim të shijës, ta ngrejmë në nivelin e skenës. Uroj që ky teatr të mos vdesë, uroj që ky teatr gjithmonë të ushqehet me këtë brez të ri që unë e shoh që punon. Urim dhe gjithë të mirë.